Sot në salën e konferencave të ITP-s në Prizren, apo si njihet tani parku inovativi Prizrenit tek ish kazermat e Kforit, është diskutuar për rolin dhe kontributin e institucioneve akademike në ekosistemin e parku të biznesit, ku fillimisht për rolin dhe rëndësi në këti parku ka folur për gjithësi Hans Hürgen, i cili tha se tashmë ky park po pasurohet anekënd, si që është Universiteti i UBT-s, studentët, shoqëria civile dhe studio televizive. Prandaj, kjo na ka bërë që të jemi më të kërkuar, tha ai. This is what we want to be. This is how we want to develop a campus for innovation. Lidhur me rolin dhe rëndësin që ka tashmë ky UBT dhe rëndësin që tashmë është vendosur në këtë park biznesi, ka folur rektori i UBT-s Edmond Hajziri, i cili tha se ne tashmë jemi në një top për zgjedhje prej universiteteve të botës. One of the most happy persons or people in Kosovo that I was so happy to say we will do something. This is a very good momentum. It's a very good infrastructure and a very good precondition to create really, really an innovation-based ecosystem, which we are dreaming, we are working more than 20 years. Lidhur me rëndësin që ka tashmë ky park biznesi dhe vendosja e UBT-s, këtu bashkë me organizata tjera, ka folur edhe Vedat Sogojeva nga zyra kryeministrit, ku është drejtor për zhvillime strategjike, duke lavdëruar punën dhe angazhimin që po bën parku dhe tashmë edhe UBT-ja dhe të gjitha organizata që janë të vendosura aty. Do që kjo po ndodhë tani edhe duke përsëritur zhvillimin e curin e zhvillimit të vetë ITP-s, jam shumë i lutër që po e shoh që sot pëndodh kjo, edhe pëndodh një kohë kur edhe aktër tjerë janë duke vendosur në ITP, edhe kjo do të mësoj kriimin aty në sinergjive të nevojshme, faktikisht bashkëpunimit, të domosdoshme mes bizneseve dhe industrive. Kjo është e rëndësishme për faktin sepse kur e shqyqojmë këtë aspekt, bashkëpunimi mes akademisë edhe sektorit privat, nuk është se në Kosovë e kemi mjaftushëm të zhvillu. Prandaj duke qenë në një vend, duke qenë se për faktin sepse është një diversitet e kompanive që janë të vendosur ato, të rreth atyre 4 sektorve prioritar për cilët qeveria e Kosovë dhe qeveria Gjermani ka vendosur ta zhvillojnë ITP-n. Atëherë kjo do të jetë edhe më e dobishme në të ardhmen. Plus faktin që ne shpesojmë edhe aktualisht janë ka shumë interesim që të sjellim sa më tepër investitor të huaj dhe të kemi një rritje të bashkëpunimit mes biznese vendore dhe të huaja. Nga zyra Gjermane në Prishtinë ka folur zonja Vera Bama, e cila tha se është e gëzuar që sot po merr pjesë në këtë event kaq të rëndësishëm dhe pastaj vazhdoi edhe për zhvillimet që po bëhen këtu. Së fundmi nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë, këtë event e ka përshëndetur dhe ka folur për rolin e kësaj qendre Laura Zherka. Bashkëpunimin më të madh me përkrasit tonë, partnerët tonë, e kemi pasur me Vizin. Ne e kemi një koncept dokument, një projekt pjesë në fakt, të hartuar për ligjin e inovacionit dhe ndërmarsis. Strategjinë e kemi të miratuar këpun në vitit 2019, po ashtu me ndimin dhe përkrahin e gizit. Në këtë event morën pjesë edhe studentët e UBT, si dhe stafi universitar, si dhe përfaqësues të komunave rajonale të Prizrenit. Super aksion nga ëmbëltorja Sultan, vetëm 40 cent copa e baklavës. Ëmbëltsohuni dhe dhuroni baklavë të afërmave tuaj më të dashur. Sultan, mendon për ju.